Nacionale për mekanizma shtetëror, institucional, shoqëror që shkojnë për te lena prenave dhe që ulin hap pas hapi ndikimin e lartë të subjektivitetit njerëzor mbi çdo pjesë makinerisë kushtetuese dhe ligjore në funksionimin e Republikës, duke forcuar sundimin e ligjit mbi subjektet që veprojnë dhe ndërveprojnë me zveti apo me shtetin dhe mirëqeverisjen e tyre. Nisma që merr jetë me këtë rezolut buron nga nevoja e thellimit të kësaj lufte dhe reflekton nivelin e rritur të sfidës së antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian me të gjitha detyrimet që burojnë prej saj. Kolegët dhe kolegët e grupit parlamentar dhe të qeverisë, me siguri do japim plot detaje mbi këtë plan të ri reformimi, prandaj unë do ta mbyll me dy nënvizime kyçe. I pari është për gjithë shqiptarët. Ne jemi plotësisht vetëdijshëm se korrupsioni në Shqipëri është një kancer i trashëguar, qysh nga shoqëria transaksionale otomane dhe deri tek kapitalizmi gjysmagjel i shtetit gjysmak tranzicionit, të cilin kundërvënia jonë me vizion, me reforma dhe me heqjen dorë nga kontrolli politik i drejtësisë ka nisur ta zbraps, por ende nuk e ka mundur. Dhe prandaj korrupsioni është një fenomen shqetësues. Ja pse ne dhe jo dikush tjetër vim sot në këtë parlament me këtë nisëm, e cila dëshmon qartë se kjo forcë politike në qeveri jo vetëm nuk ka asnjë vetëkënaqësi apo lodhje me pushtetin, po ka një të tillë fuqi të brendshme për ndryshimin e vendit dhe vetë ndryshimin e vazhdueshëm që e bën të jetë dhe opozita e vetme serioze e vetvetes. Të dytën e kam për gjithë deputetët jashtë perimetrit Partisë Socialiste këtë sallë. Ashtu siç nuk u ndalë reforma në drejtësi, as kjo nisëm e re në vazhdim saj nuk ndalë. Prandaj thirrja ime është votojeni sot draftin e rezolutës dhe po nuk e gjetët të forcë për ta bërë, mos e bojkotoni nesër komisionin e posaçëm parlamentar që do të ngrihet më një herë pas miratimit saj. Sa herë që ju kam thënë në këtë sallë, kthejuni memorjes 10 vjet e kusur. Mos e bëni këtë, mos bëni atë. Këtë bëjeni. Shikoni, bëni këtë. Ka dalë siç ju kam thënë. Jo siç keni bërë apo nuk keni bërë ju. Dhe e dini pse, për një arsye shumë thjeshtë. Jo se unë jam më i zgjuar apo më i zoti se sa ju, por sepse ju s'keni dashur kur ta mësoni se vendimarrjet me shikimin deri tek hunda jote, rrugën që duket shumë e shkurtër, ta bëjnë pafundësisht të gjatë. Dhe prandaj ne jemi këtu dhe ju jeni aty. Shëndet me mend në kopë, uroj se keni akoma shumë për të parë. Përpara sa çfarë ne kemi nisur 10 vjet më parë të bitiset 5 vjet më pas, kur flamuri i Shqipërisë doni, nuk doni ju, do jetë gati për të ngulur në oborrin e shteteve të Bashkimit Evropian në Bruxelles.